Olta Gigjari, aktoria e njohur dhe ish banore Big Brother VIP 2, ka folur në një emision televiziv për jetën e saj private. Brënda shtëpisë Big Brother VIP 2, ajo ka qenë një ndër personazhet më të përfolura prej publikut. Gjatë qëndrimit brënda në shtëpi, për të ka pasur edhe komente negative nga publiku. Së fundmi, Olta ka shprehur disa fjalë zemre dhe falënderim për bashortin e saj. Sipas Oltës, nëse dikush tjetër do të ishte krasaj, mund të kishte prishur familjen pas gjithë atyre komenteve që dëgjoi dhe lexoi gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Falenderoj shumë bashortin tim, ai është një hero, jo vetëm që ka përballuar urrëtitjen që un pata gjithkohës së Big Brother VIP, por edhe të gjitha lajmet e shëmtuara që kanë dalë për mua. Po të ishte ndonjë bashkëshort tjetër, mund të kishte prishur edhe familjen, u shpreh Olta.